Përshëndetje, përkëjt, përshëndetje. Jemi këtu bashkë me Dardin edhe me Adelisin. Çka e ka bënë shpirt ashtu? Ky është prej Danimarkës, a? Denmark. Ky është pro player në PlayStation 4. I kish do fash zotin e rujtë dhe ma shpejtë se unë pëndërtoj ke plus në PlayStation 4 në mja lojtë, qka s'kisha mujtë kur. Po nejse nuk ka lidhje, sot dojmë e bu një video një vësë një Playground No Scope. I kemi bu ka 8 bouncer, kuj ka 11, unë i kom 4 kësine, trapa, këtu së vynë sen. Po qka dojmë, edhe një sen tjetë më sujarrojmë e thonë se e kom dru t'i pjajnë pej 400 ve, e kom bu në 800. Që më stuni ta shtjes për dime se në sen puna dhe se t'ja marrë dorën. Po nejse nuk ka lidhje. A je gati, Adelis? Ja qaj një kis, ja qaj Adelisit. Adelis, ata qaj një kis, prej të qisit kis. Ja, s'kisi kise. Ma teve kisina. Ajt, s'ka lidhje. When you're ready, tell me. Njo, apo mnin? Njo, dy, tri. Okej. Mirë, Adelis. Okej. Oh! Bro, which is my melutin? What the fucking insane man. Qysh dash me po te ti ato. Ja po me kty pak çu utilizojn se po kan qef na shtamet po. Oh my god man. What the fuck was that? Kret çu to makerosin. Un kompakt kres. Çe porrim çu çap et vish prishit i shtu di stadion, a vden. Ba, bua, shumë kesh më në tua doj. Edhe për mdoket me dy herëm... A, ki mor autosniper? Edhe për mdoket me dy hymë ki kap. Hej, po luti. A, cili luti jam? A, kënë që kjoja? Ja, nuk besej. A, më ka met në e luti, a? Na shta... Qyre? Qyre, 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 hajde. A je gati? Njo, dy, tri. Bravo. Bravo. Hajde, hajde, please, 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 done. Oh! Tri heri. Hajde, edhe një është, o. Yes, please. Hajde, njop. Oh my god, bro. You are killing me, ja. E kiti out. Më tash më së dhe ka të me mytë energi në krejt. Hajde, në këm lutin. Perfekt, e pas këm lutin. Që do më nuk i prishim. A pëtin, puna milion mërë bounce, ose që do një prishim. I kem... Ajt, se desat në harëgjitë në kretë, bro. Kuku, babosh! Uaj, no, no, i përre ni! Let's go. Tre! Okej, më sanin. Hadi shola njëherë për të myti, bile. Okej, when you're ready. Njo, të, tre. Nice, good job, at least I killed you at one. Mirë është, njëhet të komytej. Më shëllin ku nga, dime një. Okej, kjo është perfect, qërë. Lutin e kia ty, shko në merë. Edhe finish. Ishtë po ta lëtë gashëm, a e gati më ardë, ku je? Adi, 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 nisi. Opa, qa është, a ki mor dru? Pas ke dhe dru, perfekt është. Me dhe dru, a jo më në perfekt shtu. A, që shë kom jetë, pës po guzeme për durë shto, se më së pëtut na... Ajt, s'ko dhe. A jo okej? Perfekt. Që dënë le ato, që dënë preshe, që shdush.
A bëdin? A, që, a më ofër më ardha? Se e ki pak ma masë të qërë. Këto i prish, këto i prish të dyjet. Hajtë s'ka lidhe, një. Dy. Edhe të një. Oh, kom harru krejt. Nice. Rove? O, pështuve! Nisëm ne jim fatu me bojë qëto. A, pi. Tri herdu. Ajde! Nooo! Oh, shto ba. Shumë crazy ka shkën zika. Shumë probleme ka kjo në skupi në kesh. Let's go, bro! Fuck, bro. Crazy ka shkën, ha? Boom! Boom! No! Where are you, bro? Where are you? Where are you? Ah! 2-2 tash të shkon kjo, ha? 2-2. Hajde se po vjedhën e poshtë, bro. Oh no. Hajde se dej sa t'vjen ti, unë e këto për prishi, pra. Edhe sa nga kanë net, edhe kanë i bouncer, ha? Hajde edhe një, kush përfitan qëto? Okej? Edhe dy. Oh my god, bro, qa ashtu? Bra. Edhe materiali më pas ka sës. A s'ti nuk pas ki material, ha shko bëni do material një. Po da shka me bëhë do material, vëlla man. Se po material nuk po bën. A ti gjujtë, ha? Hajde vishë të bëjmë do material, që në përbëj se si të kamionave. Treshen, ajde. I bono, ne? Edhe ti paske, let's go. Nisu ti pisa tjetë ku jem nis i veni tem, okej? Se nuk u ka prishet? Hajt, s'ka li redi. Okej. Are you ready to? Bukuri. Hekja pak energji vetit. Mjesh, perfect, shko të venit. Kjo të koka një, ha? Perfect është. Haha, ajde. Are you ready, my friend? Njo. 2, 3.
Pse nuk ma citi që shdeshta? Amo pas kanë hargjit. Ku është bouncer? Ku është bouncer i maj mirë? Ej, a s'ki mo kësi në bouncer t'ja? What the fuck? Si është mytë o vla? Ku... ej... ja, vla, s'pon pëlqen që t'esh, man. Ha? Fëllë e? S'ko dërë. Dërë, të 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 s'ko lirë. Ka herë dhe t'i shkru? Pa hirit këm gjujtë të manë. Rëpi shtuit nisi, a ki materiale, a ki s'noj pa tu, ma e dhe në një. Are you ready? Qërë, ajde shpesh, shpesh, shpesh të tërda. Një, dë, tre. Bravo. Po shpirtin e nënë, që ka t'i zgenë. Ja s'pu gëzaj që shtë se palidhje. Ka është. Ajde, Adilis, ajde! S'kom bouncer mo. A shtin trep? Where are you, bro? No way. No! No, bre. Djema, më më jeton që kjo është video. Inshallah e ka pëlqyu dhe pse ka pas shumë qaste, shumë interesante. Rezultati përfundimtar ishte 3-3 Aranit. Nuk është kon keq, ky më ka mbyt një 2-3 herë flesht. Unë këto një 2-3 herë dhe pak ma flesht. Për nejse, mos harroni me bo shumë lajka, 2000 lajka për këtë video, di që si bani vispio, thëm, peace out dhe shimi kësmet në video tjetës, deri atëherë, tung tung.